javë më parë ju premtova që unë dhe Syriani do bëhemi ekspertët tuaj të pastrimit. Dhe në fakt kemi patur gjithë ndihmën e nevojshme, jo vetëm nga anëviset që na ndjekin, por gjithashtu edhe nga të ftuarit tanë, të cilët kanë gjetur zgjidhje dhe zgjedhje shumë të lehta në shtëpinë tonë për të përgatitur ndoshta edhe një detergjent nga zero. Pa kosto, me gjithçka na ndodhet në kohë rekord. Nuk e di si do ja bëj ftuara që kemi në studio, por më mirë le të na tregoj ajo formulën që ka gjetur. Erdona Bjeshka, jo shumë kënaqësi që jemi së bashku. Mirë se vjen. Një blogere duhet ta them e pazakont për shoqërinë tonë se kushdo tenton të tregoj gjithçka të mirë dhe të kushtueshme. Ti na tregon, ti na lehtëson jetën. Unë jam tek thjeshtësia dhe tek kursimi. Dhe mirë bën, dy gjëra që ne i duam fort në këtë studio. Çfarë kemi sot këtu? Atëherë, çfarë do përgatisim sot? Sot do përgatisim një detergjent të lëngshëm që unë e përdor për lavatriçe, e përdor edhe për larje me dorë, edhe për pastrimin e shtëpisë. Do të thënë e gjithanshme. Çfarë na duan? Kush janë produktet që na duhen? Ato më të zakonshmet që i kemi. Dhe më të lirat. Dhe më të lirat dhe ato që i kemi se s'bën në shtëpi të gjithë. Që është soda e bukës, kripa sidomos kokër madhe, detit, kripë e detit, uthull dhe sapun. Siç na mbeten sapun, unë e përdor sapunin gjithmonë. Nga i sapun i lirë. I lirë i fare. Ai që përdorim në shtëpi. Ai që përdorim. Çfarëdo lloj që të kemi. Nisim nga puna? Kush janë, domethënë sasia që na duhen. Sapuni është i vogël 100 gram, 2 lugë sot buke, një filxhan çaj, jo, le të themi një filxhan kafeje uthull molle, kripa një lugë, kripe trash, edhe një esencë, por që është opsionale. Kjo është për të shtuar... Kjo është për aromë. Po, që mos kemi një pas të bërë pa aromë. Po, të fillojmë me përgatitjen dhe ndërkohë që e përgatisim edhe e shpjegojmë. Pra, përdorim dhe shfrytëzojmë sapunin që kemi në shtëpi. Atëherë, si fillim vendosim ujin, këtu e kemi valuar. Po. Nuk ka nevojë, domethënë që të rri gjatë gjithë kohës duke vluar, mjafton që të jetë pak e nxehtë. Dakor? Do të vrim sapunin që unë shpresoj që t'ja dalim sa më shpejt, sepse është sapun i përbërë, domethënë me vaj ulliri është shumë më i mirë. Po, duket edhe sapun kokfort. Do pa kohë që të grihet. Është nga ato të parët. Dikush e po të sheh, po kujton se po ke djath parmigiano në duar, por është sapun, miq, mos të ngatroni. Është sapun. Sapunin për djathtë, thonë. Sapun nga ai, nuk e di, nga ai 100 lekë që nuk e di se sa ka pas kushtuar atëherë. Po nënat dikur me këtë lanin gjithçka në shtëpi. Nënat tona dikur çdo gjë lanin me këtë, pastaj përdorimi i sodës bukës është një higjenizues, le të themi, dhe antialergjik. Sigurisht pastaj duke përdorur edhe kripën, edhe ajo është antialergjik higjenizues, sidomos për lëkurat delikate, dhe le të themi që më shumë përdoret edhe për fëmijët, sepse siç e dim produktet e sotme kanë kimikate. Kanë shumë ngjyrues, kanë kimikate, praktikisht shkaktojnë reakcione të ndryshme në lëkurat të ndryshme, kështu që do të marr një sapun i cili është i mirë dhe nuk shkakton nga ato të fundit. Mirë. Okej. Tani duhet jemi në fund. Jemi në fund. 100 gram sapun duhet ta grim? Tani po bëjmë domethënë për të patur 2 litra, le të themi, detergjent. Të bërë në shtëpi vet. Të bërë në shtëpi vet. Maksimumi merr 10 minuta kohë, as 10 minuta, domethënë pa marr parasysh këtë pjesën e grirjes. Që sa po e mbaruam, këtë edhe mund ta... Ja dolëm me sukses. Erdona ja doli me sukses. Ja dolëm. Ta shëngjanë si parmigiano. Tani, si fillim, gjëja e parë që bëjmë? Po, e rikthejmë sërish. Do shkrim sapunin. Dëshiron ta ndez pjenurin apo s'është nevoja? Nuk ka problem, edhe mund ta ndezim ta mbaj me pak temperaturë. Okej. Atëre, do e përzijem. Kur të hedhim sodën e bukës, do presim pak sa të shkrijë kjo. Nuk e di nëse e shikoni? Po, publiku e ndjek gjithë kohës. Është shumë e rëndësishme që ta shikojnë. Ne kujdesemi që të ketë një shkrirje totale të produktit. Të ketë një shkrirje totale. Në momentin që do hedhim sodën e bukës, mos u bëni merak sepse do jetë reaksioni mëse normal, kimik që
fryhet, mos u bëni me Është ato eksperimente. Ne mezi po e presim atë moment. Që kemi parë në televizor që bën buf, kështu apo? Jo, kjo nuk është një gjetje e sotme, tani që të kuptojmë diçka. Unë nuk është se e kam shpikur. To janë metoda të vjetra të nënave tona. Por për sot është një gjetje shumë perfekte për të kursyer. Kush ka kohë, sidomos... Kurse për jo vetëm, Erdona do thoja, për gjithë ata të cilët ndoshta kanë, ti teksove pak më herë, probleme me lëkurën, vuajnë nga alergjentët. Pastaj fundja nuk është e nevojshme që neve të blejmë detergjente të shtrenjta për rrobat me ngjyre që i veshim 5 minuta dhe i heqim se sot fal Zotit kemi mundësi. Substanca sintetike që ndodhen brenda larzëve të rrobat. Tani është ai momenti i reaksionit. Momenti që neve hedhim sodën e bukës. Sodën. Tani, edhe uthulla është opsionale, sepse kjo mund të bëhet edhe me vetëm këto të dy ingredient. Pa patur nevojë për të tjera. Uthullën e bardhë. Ndërsa uthulla është, le të themi, përdoret edhe si zbutës. Rrobat të ruan ngjyrat, bën edhe zbrazet nga ngarkesat që mund të ketë nga zbutësi dhe çdo detergjent që ne kemi përdorur. I hedhim tani pak uthull, jo shumë, ja. Dhe ja kemi këtë reakcion e famshëm. Do t'i hedhim rrugës jemi për ta finalizuar detergjentin. Dhe një lugë krip. Tani kripa është shumë e mirë për lavatriçet edhe për tubat për pastruar të hequr, domethënë gëlqeret e ujit. Një lugë ka. Një lugë, jo më shumë. Dhe na kanë ngjitur pashtuar. E heqim tani, e heqim nga zjarri. Ja, dhe unë po e fik. Thjesht do ta përziejmë që të shkrijë mirë edhe kripa përderisa pra të tretët. Na kanë ngelur pashtuar edhe aroma. Tani aroma po esenca. Esenca është mirë t'ja hedhim në fund fare pasi është ftohur pak. Se esenca është shumë e mirë edhe antialergjike, këto pikat. I vën 10 pika, jo më shumë. Edhe unë për shumë kam marrë esencën me mente, mund të përdorni me vanilje, mund të përdorni të ecësh në rrugë dhe të mbash era çamçakis. Ja, kjo tani u shkri totalisht, dakor? Kur të ftofet, do ngurtësohet pak, mos u bëni merak, është më se normale, sepse është pjesa e sapunit që ngrin. E shtym edhe pak, më këtu që publiku të mund ta shohë të gjithën. Ndërkohë, Erdona, kam një pyetje, sa e qatë e ruajmë këtë masë të përftuar? E ruajmë sa mund ta shfrytëzojmë? Sa të duash. Normalisht kjo nuk është një, nuk janë 5 litra që duash. Në varësi të rrobave që do lajmë. Okej. Po sa hedhim? Atëre hedhim një tapë, le të themi, ose një filxhan të vogël, ndoshta kafeje, një filxhan kafe, gjithmonë në varësi të rroba do lajmë. Dhe sa të rroba, patjetër. Tani do shtojmë dhe diçka, do ju shtoj tani diçka tjetër. Nëse keni rroba shumë të pista, do të thënë le të themi nëse do bëjmë një koncentrat më të fortë për rroba të pista ose rrobat e bardha, mund t'i hedhim edhe një lugë të madhe pluhur nga detergjenti që ne kemi në shtëpi. Nga larset që kemi. Për ato rrobat e vështira shumë. Po. Larës pluhur. Larës pluhur. Ka dhe mënyrë tjetër për ta bërë nëse doni të ngurtë. Për shembull, ja, siç e bëm, e grim sapunin, i bashkojmë të gjitha aty pa i hedhur në ujë. Dhe gjithmonë pastaj kur të lajmë rrobat në lavatriçe hedhim 2 lugë tek kontenitori që hedhim ilaç. Shtoj masën. 2 lugë gjelle. 2 lugë gjelle. Tani rrobat tona xixz. Xixz. Kam një pyetje tjetër që nis nga praktika. Nuk na rrezikon as nga veshjet tona ky detergjent? Ka veshje që s'duhet i lajmë? Shumë pyetje, shumë e mirë. Sigurisht rrobat me ngjyra që janë delikate, duhet të kemi kujdes, mos t'i hedhim shumë. Edhe kjo është më shumë për rrobat, le të themi, të përditshme që përdoren për ditë. Ato që nuk ka nevojë dhe për një larje të gjatë. Gjithsesi, keni parasysh që këto janë produkte që nuk janë të rrezikshme. Se përderisa neve kripën e hajmë, edhe sodën e bukës e përdorim për çdo gjë, edhe uthullën e përdorim për çdo gjë,
përderisa e fusim në trupin ton, edhe tek rrobat. Sapunin zakonisht nuk e ham. Jo, sapuni për djathtë asnjëherë. Sapuni jo. Kujdes. Dhe pse Erdiona solli një sapun që gjatë e fiksit djathtë dhe ne për pak e morëm sapunin për djathtë, për pak, shumë për pak. Edhim pika tani, sepse është këtu mund ta 10 pika. Lejoni veten ta shfrytëzoni imagjinatën edhe të përdorni cilën aromë keni qef. 15. I sfidojmë kompanitë tani me këtë produkt. Se ti mund të krijosh produktin tënd. Po, atë kam menduar. Atëherë, siç tham, mund ta përdorim jo vetëm për rrobat, mund ta përdorim edhe për sipërfaqet e kuzhinës, duke e shtuar gjithmonë me ujë, jo kështu kaq të koncentruar siç është. Po ndoshta edhe për të larë atë për cilin e marrim edhe paslin profesional, divanët, dyqekun, do ishte një opsion shumë i mirë. E ndjen aromën? Po. Sot jemi një studio plot me aroma. Se kemi nisur duke bërë qirinje dhe po vazhdojmë duke bërë një detergjent nga zero. Që nuk e ndjen. Nuk i afrohet gripi, e ka gripi alergjia të djalë. Ah, dakor. E kemi gati produktin. Dhe do kujdesemi ku e ruajmë? Po, ku e ruajmë? Ne hedhim në një shishe që kemi në shtëpi, shishe plastike. Plastike, qeqi pa problem fare. Siç tham, do ngurtësohet, mos u bëni merak, para se ta përdorni, undeni shishen edhe ajo rikthehet përsëri e lëngshme. Bukur, Erdona, faleminderit shumë për këtë bisedë. Një pyetje kam, me çfarë do vish në takimin e radhës? Se s'do na dash ti gjithë sezonin televiziv. Do jetë surprizë, nuk do na e thuash. Ja, surprizë. Mirë, vetëm mos e vono vizitën e radhës. Këtë premtim e duam nga ana jote. Gëzuar festat. Do më lëni për festa, eko. Gëzuar festat. Do më lëni për festat që ti festojmë. Patjetër. Ke filluar dhe ti nga pastrimi rrënjësor i shtëpisë në këtë periudhë? Kam filluar. Nga tani nisim ne të tjerët, që s'kemi nisur ende. Nga bërë detergjent. Varet nga shtëpia si i keni orën ditë. Kështu që do ta mendoj nga duhet ta nis. Do qoftë duam klajm enët dhe detergjentin që përdorim, që na dëmton her pas here. Shikon, e zbulove. Të do bëjmë herës tjetër. Më fal, ishte ekskluziv. Do bëjmë një detergjent enësh? Mund ta bëjmë vetë në shtëpi? Për lavastovilje edhe për po. Edhe për lavastovilje. Për lavastovilje më shumë sepse këto për të lëngshmet nuk kemi çfarë t'i bëjmë, do të thënë janë. Kurse për lavastovilje është shumë e rëndësishme sepse ato janë të shtrenjta, kështu që ekonomi, kursim. Po, ajo është shumë e rëndësishme për lavastovilje. Unë e përdor. Je geniale dhe faleminderit që vjen me tema kaq utilitare, që vinë në ndihmë publikut dhe jam i sigurt se gjitha zonjat gjatë kësaj bisede kanë qenë me dy duar këtu, duke na ndjekur, duke na parë dhe duke mësuar më shumë. Faleminderit juve, gëzuar festat. Edhe punë të mbar teksa dhe jemi duke festuar. Publikut i themi do ndjekim një hapësirë publicitare dhe më pas do ndiqni një material të përgatitur nga gazetarja Megi Beshello për një familje që ka ruajtur me shumë kujdes disa objekte në 5 breza. Shumë kurioztare jam se çfarë ka zbuluar Megi për ne. Fantastike. Fantastike. Me njëherë pas publicitetit ndjekim materialin.